ve cât program, ju garantojmë që do të realizojmë pikë për pikë. Ju garantojmë që tani më deputete televizijës Besa, ministrat dhe funksionare televizijës Besa, nuk do t'jen aty për të mbrojtur vetë vetën, sepse nuk kemi qenë në pushtet dhe nuk kemi dosje. Dhe këtë ju a garantoj. Nuk janë aty për t'u pasuruar. Do t'a shifni se nuk ka qenë problemi të Maqedonasit dhe të tjerët. Ka qenë problemi të ne, të tonë, të përfaqësuesit tonë që ju a kemi dhënë votën. Sepse ka shku atje dhe ju e keni shembullin më të mirë nga Reçica e Madhe. Nuk duhet përmendje emra, e dini. Se çfarë bëri për këto vite në pushtet? Çfarë bëni për Reçicën dhe çfarë bëni për vetveten? Dhe nuk ka muhabet më tutje. Shembullin që e keni nga Reçica e Madhe, shembulli prej Kumanove deri në Struk. Kjo është BDI. Për këtë BDI ka qenë në qeveri. Për këtë deputetët e BDI zbraponin koridoreve të parlamentit. Për të marë tender, për të marë biznese, për të përfitu sepse thoni shumë tjeshtë. Ne këtë mandat e kemi dhe sedima do t'jemi përsëritur.